Pjesa më e madhe gazetarëve janë bërë bashkë dhe janë në një mendje lidhur me kapjen e mediave nga qeveria. Në një truajtje të thirrur nga kryetari i Partisë Demokratike Lorzim Basha, disa nga ata komentuan etiketimet që përdor kryeministri kundër tyre. Ata e cilësuan në ramën bullist. Kryeministri i vendit, njeriu i parë i vendit bëhet bullist i madh në botën dhe të bëjë etiketimet e kadrinjve, të kazanëve, të derrave, të harbutëve, nuk e mbaj mendje që shtoi partia në kongres. Nuk ndodhë në asë një vënd të botës, pavarësisht dhe nga halë i kja i ka për trekjur vëmëndjen, për halët e mëdha që i kanë rënë mbi shpinë. Pasi ka zgjidhur problemet në pronarët e medjave kryesore, të krijoj një luft personale, të ashnëroj një luft personale betejën me gazetarët që nuk janë bindur ati dhe nuk kanë bërë një akoma një kompromis me të, dhe të nxjerrë çdo kundërshtim ndaj tij, çdo raportim të së vërtetës si një problem personal të gazetarëve me kryeministrin. Gazetari Armand Shkullaku foli për përvojën e gjatë në media dhe tregoi diferencë mes kohrave. Ne e dim shumë mirë se kush e financon pjesën ndërmuese të mediave këtu, nga paratë e zeza deri tek koncesionet apo paratë që burojnë nga taksat e qytetarëve shqiptarë. Ne jemi gjithë gazetarë të vjetër, mbi 20 sa vjet që merrem me këtë zanat. Dhe dim që dikur kemi qenë më koklart. Lurzim Basha mbajti shënim fjalët e gazetarëve dhe tha se me ardhjen e Partisë Demokratike në pushtet, situata do të jetë ndryshe, pasi gazetarët do të mbrohen nga statusi. Pasat më emergjente që duhen marrë është dhënia fund e financimeve okulte për mediat private, fuqizimi i gazetarit përmes statusit dhe mbrojtjes ligjore, juridike, publike dhe financiare